Qeveri bashkiptarët po që nuk ka, por as Maqedoni nuk mund të ketë bashkiptarët. Këtë e thonë qytetarët e Tetovës në pyetjen se a mund të ketë qeveri bashkiptarët. Qeveri u qeveri bashkiptarët? Jo. Nëse bëhet? Po nëse zbahet edhe do të zbahet. Po s'mund të ekzistojë Maqedonia bashkiptarët. Ajo ka qenë, do të jetë edhe mos të jetë. Tash LSDM-ja dhe VMRO do përmëneja kanë arrit në një marveshje për qështjet e euro integrimeve për të bërë një qeveri për shqiptare, të ashtë mundur? Nuk është, nuk e besë, nuk e besë. Ja. A keni në i thirje të vëbën e këtine dy partive politike? I thëmë njëherë e për gjithë morën duhet më të vetëdisohen edhe mos miren me prallat e fëmijëve, vetëm, se ma e kemi ngrana ato prallat shumë ma herët edhe i vjen harxhuma. Pa duhet realitetin të tregojnë. Në me thëmë shkurt? Pas shqiptarët s'ka Maqedoni. Faleminderit shumë. Qeveri pas shqiptarët nuk besoj se është e drejtë. Nëse bëhet? Nuk do jetë afatgjate. Nuk mendoj që pasi ne jemi këtu shtetë formues, nuk është etike, nuk është e drejtë këtë një qeveri pas shqiptarët. Nuk mund të thiqet e qeveri. Lëse dhe më dhe vëmëro dhe përmëne, për shkak të proceseve euro integruese, kam bë një farloj marveshje që të ke një qeveri pas shqiptarët. Më thoni nuk dhe jetë afat gjatë, atëherë mund të bëhet, apo? Edhe nëse bëhet, unë mendoj që janë lojnat e VMRO të përmënejës këta, pasi ata edhe nëse i kryin këta e bën qeverin, qëfar do të ndodhë pastaj? Nëse ata vazhdojnë që të kenë një qeverit përbashkët me ata, atëherë parti shqiptare duhet vendisohen dhe duhet të hecin hapat sigurta që mos lejojnë të ndodhje diçka e tillë që të thiqet shteti pa një parti shqiptare. Unë nuk mendoj se është e drejtë. Maqedonia veri. Jo, s'ka asnjëherë. Pa shqiptar nuk ka përdum qeveri. VMRO-ja dhe LSDM-ja kanë ardhur dakord që kanë një qeveri pa shqiptarë për shkak të euro integrimit. Po, mas ka, është ama ka. Nëse bëhet? Nuk bëhet. Ne jemi më shumë shqiptarë që të bëhet. 20% e i një, 60%. Jo, 20%. Pane dhe apato, zani bashkësi. Dhe me thënë, lësë dhe meja dhe famëroja, për shkak të euro integrime dhe kanë menduar që të bëjnë qeveri pa shqiptarët, të të ishte mundë. Kur njerë? Nëse bëjnë? Ska, madhë. Pra, kërësë. Kryetari Aleancës për Shqiptarët Arben Taravari në përmes një pres konference për shtyp sot ka deklaruar se nuk mund të ketë qeveri pa shqiptarët. A i ka thënë se kërkesat e opozitës maqedonase janë të pakapshme dhe të paralizueshme. Duke folur për abrogimin e referencës 20% nga kushtetuta, Taravari, edhe pse tha se procesi integrues nga subjekti i tij mbështetet pa kushte, ai shtoi se partia e tij do të angazhohet me të gjitha forcat që përcaktimi 20% të zëvendësohet. Lidhur me kërkesën e opozitës për ndryshimet kushtetuese me fuqi suspensive, Taravari tha se një gjë e tillë bie ndesh me kornizën negociuese të vendit. Me zhvillimet që pasuan mbas takimit të kryeministrit Dimitar Kovacevski dhe kryetarit të VMRO DPMNE-s zotëri Kristian Mickovski, sepse këmbimet midis dy partive më të mëdha maqedonase me oferta dhe kundër oferta për votimin e ndryshimeve kushtetuese prekin drejt për drejt edhe interesin e shqiptarëve. Alianca për shqiptarët po analizon me kujdes situatën e krijuar dhe deri në fund të javës do të mbajmë mbledhjen e kryesisë së partisë, nga ku do të dalim me qëndrime të dakorduara brenda organeve partijake. Tani për tani, dua të përqoj tre mesazhe. E para, edhe pse kushtet e tyre janë konfuze dhe jashtë realitetit, ne përshëndesim gazishmërin e re të VMRO DPMNE-s për të votuar ndryshimet kushtetuese, si që edhim të gjithë, korniza jonë negociuese e miratuar nga 27 vendet antare të BE-s kushtozon në mënyrë eksplicite hapjen e negociatave me përmbylljen e ndryshimeve kushtetuese. Pra, një herë përmbylljen e ndryshimeve kushtetuese e më pas hapja e negociatave. Andaj vlerësoj se kushti opozitës maqedonase
për ndryshime kushtetuese suspensive është thjesht e parealizueshme, sepse ai bie ndesh me kornizën negocuese të Bashkimit Evropian. Ndryshimet kushtetuese duhet të hynë në fuqi më së voni deri në momentin e mbajtjes së konferencës së dytë ndërqeveritare. Duke komentuar zhvillimet politike për mundësinë e krijimit të një qeverie gjithë përfshirëse që do të miratonte ndryshimet kushtetuese, sekretari përgjithshëm i Lëvizjes Besa Abdush Demiri tha se pa marrë parasysh zhvillimeve, nuk do të ketë qeveri pa shqiptarët. Ambasada e Shteteve të Bashkuara të Amerikës në Shkup në një deklaratë me shkrim i inkurajon të gjithë partitë politike të ulen në tryezën e bisedimeve për të ardhmen europiane të vendit. Nga ambasada thonë se vendimin se kush është brenda e kush është jashtë qeverisë e thot populli maqedonisë së Veriut.